themi që pra që kur të hyjmë rregullat e lojës do të jenë si një ekip futbolli, 11 dhe 3 arbitra. Ti thua jo, do të jemi 14, ti do të jesh 11 edhe të pasaj të luajmë futboll. Po jo, jo, nuk bëhet kështu. Tani ajo që thatë ju, Ola. Kam respekt për të gjithë juristët e parlamentit, për të gjithë profesionet kushdo që janë. Nuk dua absolutisht të mendoj asnjë profesion, por nuk doja lejoja vetes time si një jurist modest që 2 gram shkollë që kam bërë, që të them që sot ka një parti demokratike de jure që i takon rritëvelimit, apo i takon Zotit Basha me mbështetësit e ti. Ka një vendim të shkallës parë, po jo i formës prerë, që është i 23 marsit të 2022-shit, që i ka dhënë të drejtë kuvendit të 1 dhjetorit të vitit 2021 të Komisionit të Rezmelimit. E cili bie ka shkarkuar Zotin Basha nga posti kryetarit të Partisë Demokratike. Po. Dhe që ju prish në apel, po që e prishi vendimin gjykata e lartë dhe është të fuqi ky vendim sot. Kur të gjykon apel dhe nëse ai jep zotëris me gjithë atyre, po ai është zyrtarisht pasaj. Sot është vendimi i horës prerë. Kurse sot nuk është ai. Sot për hyrje të vërtetësh është Komisioni i Rritëvelimit dhe Njihet. Dhe gjithë zgjedhjet që ka bërë Zoti Basha tani, bashkë me të strukturat e veta në 2023-shin, nuk regjistroni gjykatë. Zoti Basha është i çregjistruar dhe ka çuar shkret duke që zënë që ose kujtohet që ka hiqë të dhënë dorëheqjen nga kryetar. Dhe të rizjedhje Zotit Basha si kryetar tani me forumat si që ka bërë, që si ka si si janë bërë të, nuk i depoziton ose mund të ketë çuar gjykata dhe nuk i merë qytim gjykata sepse është një qështë tjetër e cilë gjykim dhe nuk mund të abëjt do të një vendosje. Dakord, dakord. Pra jemi të ndarë në këtë pikë dhe do të jemi qartë në qytetarë. To janë problemet tuaja, që pritet të zgjidhen, ai çlidhja kanë socialistët këtu. Bravo, prap. Po që pun kje pra ti, ore, dash të nga... Socialistët njohin Zotin Basha pra? Ja. Si Parti Demokratike Zyrtare, dhe sa të sqarohet kjo çështja, kjo ngërçi mes jush, ju, ndërkohë, pse nuk punoni së bashku për këtë reform që është kaq e rëndësishme, po rezikoni të shkoni në zgjedhje me këtë kod? Njohin Parti Demokratike, po, në mënyrë prap, po të themi hipotetikisht, Zotin Basha. Zoti Lulzim Basha është një, apo ka dhe grupe deputetëve? Kush e formon Komisionin Reformizatorë? Kush e voton për vajsusit? Grupe parlamentar. Grupe parlamentar i Zotit Basha do i qua shti, apo i Partitë Demokratike nuk e do se zgjon besimin më e Gjelia Libeja, apo Dastula. Dastulen edhe ato të zërësojnë në gjdo kohë, sepse nuk janë vetëm emrat, është procesit cili të vazhdon, dhe në momentin, po jemë, Lartë qoftë, di që nuk të zërënsojnë ato, do të një përve, grita du më ka ikë, ka një vitë të sakve, to nuk të zërënsojnë, e kupton të i qërë notu. Ola, për që farë fletë tuti në këte vend? E njove skandalozën që tha kryetare që ka të kështutuse në një vend demokratik është e pa imaginushme, që mos respektohen vendimet e gjykatë kryeshtuese, dhe ti mas sertar, edhe të bësh çfarë të duash, të mash kolegës aty një vit. Për kë ishte ky mesazh në gjykimin tuaj? Për kë ishte? Po. Për zotrinë, për zonjën, atë. Ajo është, më falë, nuk duhet. Për socialistët, pra, për këtë mazhorans, po thoni ju, ishte ai mesazh. Për mazhorans, e pa diskutim, se ato nuk respektojnë. Ai përcaktim, se. Dy vendimet të gjykatës shtetuese, që është njëri për zonjën qasje të cilat ka 23 janar 2023 që nuk respektohet, që në zarritet të gjykatës shtetuese ka thënë që ja mund kompetente, vazhdo procedurën parlament formalisht, ma bjerë të votimin, ato e majnë nësërtar nuk e vazhdojnë të procedurën e para, dhe është vendimi gjukatë në shëtuse për imigrantët, pra me që të dojët i, ki ishim 2 vjetë kohë që vendimin gjukatë në shëtuse të implementojë, dhe të gjithë problemet që kishim dakordësine, apo vendimin gjukatë në shëtuse për primin për disat e hapra të duhet të implementojë, që do të thotë, çfarë pengojë Gjelida Lebeje, çfarë pengojë Damian Gjignorin, për 2 vite që të bote, të merte komisionin për reformën.